Po shëndetje edhe një herë, kam zgjedhur kësaj here të t'ju flas për hënën e re, e cila do të zhvillohet në datën 23 në shenjën e Britsjapit, dhe me që po flasim për fillimet e reja, le të shohim se si kjo hënë e re ka për të na ndikuar secilin prej nesh. Është një hënë e cila premton mjaft, është një hënë në një shenjë e cila nuk ka frikë të zhytet shumë thellë, po edhe synon shumë lart, kështu që në botë njëjtën kohë na jep mundësinë të shikojmë hapësirat tona, pra të eksplorojmë hapësirat tona, nga ana tjetër na lejon ose na kërkon që edhe mos harrojmë të synuar shumë lart. Ka një veçori kjo hënë e re, fakti që krijon një opsion jo fort pozitiv me Jupiterin, ai planeti babagjyshi si e quaj unë të vitit të ri, dhe kjo është ndoshta vështirësia më e madhe që ka, për nga fakti se vjen në një farë kontradikte veprimi me logjikën, kështu që nga një ranë synojmë larë si kurse e tash, por nga ana tjetër na kërkohet që edhe të rim me këmbë në tokë. Atëre, Jupiteri sa po ka kaluar në shenjën e dashit, prej andej me shumë furiozitet, do të shonë, me shumë gull, me shumë energji, me shumë pasion, e çfarë do logjia tjetër që ka, me shumë egocentrizëm, ti pare të vetë dashit, na kërkon që të ecim për para, kërkon që të arim shpejt rezultate në punën ton, nuk jemi edhe aq të matur, do me thënë egocentrizmi ynë vjet mbi të gjitha, pra shikojmë vetëm ato çka ne duam, është dhe çike ashpër, me thënë të drejtë është i ashpër, bet pak i ashpër Jupiteri në shenjën e dashit, sikurse tash është një shenjë egocentrike, dhe për këtë shkak për të arritur qëllimet e veta mund të bëhet pak jo vetëm arrogant, por nuk ka frikë, le të themi, të shkeli mbi të tjerët për të arritur qëllimet e veta. Kështu që duke pas parasysh faktin që kemi Britsjapin këtu, e cila si shenjë pra na kërkon që të jemi gjithmonë me këmbën në tokë, atëherë prandaj kemi edhe këtë katrorin që do të thotë favorizohet veprimi, as i bëhet fjalë, favorizohet aksioni sigurisht, por duhet të jemi të kujdesshëm, duhet të jemi vizion, do të thonë me vizion të hapur, duhet të jemi me këmbën në tokë në mënyrë që të arrijmë gjërat ashtu sikurse edhe duhet. Okej. Okay? Po le të marrim gjërat çik në mënyrë më të detajuar, më analitike, dhe të shohim se çfarë realisht kjo hënë na ofron. Pra, kjo hënë është në po të njëjtin pozicion ku ka qenë edhe në fillim të këtij viti, pra përsëri në shenjën e Britsjapit, dhe krijohet pikërisht në në fillim fare të kësaj shenje. Pra në gradët e para të kësaj shenje, nuk mund të them që është pozicioni më i mirë i hënës në shenjën e Britsjapit, pozicioni i saj më mirë është në shenjën e Gafores, pra ndodhet nga ana tjetër, le të themi, pozicioni i saj dur. Por sido që të jetë, është një shenjë e cila e mban me këmbën në tokë, nuk i jep shumë emotivitet të lartë dhe kjo gjë na shërben. Po të shikosh se ku ndodhemi aktualisht me jetën tonë, fakti që ka emotivitet shumë të lartë, jemi të ngarkuar emotivisht nga gjithë këto ngjarje që po ndodhin rreth nesh, kemi nevojë për pak qetësi, kemi nevojë të shikojmë çik gjërat me një tjetër lloj, nuk e di, të paktën optike, nëse më ta themi kështu, dhe pak më gjakftot në gjykimin ton në vijat të përgjithshme. Kështu që na ndihmon në këtë pozicion që është, që të largohemi pak nga acarimi, pak nga ndikimi i situatës, të mund të jemi pak të qetë, të paktën për të shijuar këto festa, aq sa qetë mund t'i shijojmë. Kështu që po është një hënë e cila na mban me këmbën në tokë, sikur se thash, dhe emotivitetin e ul paksa. Siç e thash, është një hënë e re, hënë e re gjithmonë na jep mundësinë për fillime të reja, dhe na drejton drejt suksesit për sa kohë është në shenjën e Britsjapit. Kështu që po është momenti i dur të vendosim plane, të vendosim qëllime, të vendosim objektiva. Duhet të kemi kujdes sepse Merkuri nga data 29 do kthehet çik retrograd dhe do të thotë që të paktën deri atëherë duhet jemi shumë të kujdesshëm se çfarë planifikimi i bëjmë dhe çfarë vendosim si prioritet në arritjet tona. Nuk duhet të veprojmë deri nga data 18, okay, që do kthehet përsëri në pozicion të drejtë Merkuri, por që sidoqoftë mund të hartojmë një farë strategji, okay, se si mendojmë ta realizojmë diçka për të patur edhe një sukses normalisht. Kështu që është një hënë e re e cila
do të pasohet nga hënë të tjera të reja në putë njëtat gratë, në shenjat të tjera si bet fjalë po shiu, në putë njëtat gratë aty në fillim të atyre shenjave ku do të pozicionohet, deri në mars të pak në ka po shiu në kështu, dhe mbani mend se ato qëllime që vendosni tani, ato plane që vendosni tani, do të kenë një afat shumë të gjatë realizimi, deri të pak të në muajnë mars, kështu që nuk është një hënë e re cila... qëndron, le të themi, aktive vetëm brënda një muaj, si që ka çdo hën tjetër e re, por, kjo gjithnjë do të aktivizohet në po të njëtat, le të thuash, grad, në po të njëtat, po thuaj se data nuk detosha, po në të njëtat grad, dhe ndihmon, si të thuash, për të finalizuar ato objektiva që i nisim tani dhe që shikojmë më te për të finalizuara në muajin mars. Kështu që keni parasysh një gjë, Britsapi nuk i do gjërat, nuk i bën dot gjërat në mënyrë të lehtë, prandaj po themi që është në kundërshtim me Jupiterin. Jupiteri është e kundërta e Britsapi do logjik, do strategji, do hartim plani, do të qëndrosh me këmbë në tokë, është i prerë, kurse nga ana tjetër dashi do shpejt e shpejt, nuk i mendon mirë detajet, nuk është detajist, është thjesht hajde opa o burra, shkojmë se çfarë do dalë. Domethënë, dashi është ajo shenjë e cila niset para se të hartoj një strategji. E harton strategjin gjatë rrugës. E kundërta pra, sikurse po i them, kështu që me kujdes, po vendosni ato objektivat tuaja, por do të jeni në atë fazë ose do të jemi në atë fazë ku Jupiteri me anën e vet do të mundohet të na tërheqin nga objektivi ynë, okay, për një arsye të caktuar, duke na kërkuar të bëjmë gjatë më shpejt ose duke mos qenë shumë të kujdesshëm ose duke qenë shumë optimist, mbase ndoshta më shumë optimist nga ç'duhet, kështu që me kujdes. Me kujdes pra. Mirë, siç u thash, ato plane që hartojmë tani, shikojmë më tepër të realizuara ose fillojmë të realizojmë, jo shikojmë të realizuara, por mundohemi të realizojmë nga data 18 i parë, sepse ju thash në datën 29 i këtij muaji vetë Merkuri na kthehet në retrograd, siç ka zakon, që na merrojmë me këto retrogradët e vet, dhe nuk favorizon, sa thuaç, planet të reja, madje më tepër na sjell bllokesa ose pengesa, kështu që hartoni vetë iden, krijoni një plan dhe pastaj vendoseni atë në zbatim nga data 18 i muajt të ardhshëm. Si kurse u a thash, me të vërtetën shumë e rëndësishme, se që do pasoj dhe me hënd të tjera të rëndësishme, është momenti ku mësojmë nga gabimet tona, është momenti ku nuk përsërisim gabimet tona. Në këtë, sa thuash, aktivitet të kësaj hëne, merr pjesë edhe Kironi, që nuk është vetëm se një asteroid shumë i rëndësishëm, është ai asteroid i cili u kanë folur në postime të ndryshme dhe në platforma të tjera si TikTok, po dhe këtu, në postime të caktuara, video të caktuara, se çfarë Kironi përfaqëson dhimbjen dhe përfaqëson çlirimin ose ta thuash atë sa thuash shërimin përmes dhimbjes. Pra duhet të kuptojmë se e vetmja mënyrë për të shpëtuar nga plagët tona, nga kaluara jon, nga gjithçka që na mban peng në realizimin tonë dhe nuk është tjetër vetë se e kaluara, ajo duhet lëm pas. Dhe ne thjesht duhet të mësojmë nga gabimet tona të vazhdojmë përpara. Kështu që dhe Kironi merr pjesë në këtë hënë të re dhe po është momenti ku lëm pas të kaluara në mënyrë që të përqafojmë atë çka është e reja e së ardhmes tonë. Okej. Okay? Tham kujdes nga pozicioni Jupiterit, atje ku ndodhet realisht, nuk ndihmon edhe ai shumë, më tepër na shpërqendron. Dhe kush janë ata të cilët do të ndikojnë më tepër nga kjo tani hënë e re? Pra ato shenja do të ndikojnë më tepër nga hënë e re, është sigurisht shenja e vet Britsapit, pastaj është shenja e Dashit, shenja e Peshores dhe e Gafores, ata që kanë lidhur nga data 23 e secilës prej këtyre shenjave. Pra ju që keni lidhur nga data 23 e shenjës tuaj, qofshit Britsiap apo Peshore apo Gafore, ju duhet të keni, domethënë statuash, ju duhet të keni kujdes, por që juve ju prek më tepër kjo hënë e re dhe juve në fakt ju favorizon dhe më tepër. Sido që tjetë keni lindur apo jo në këto data, mos harojmë që nuk është të thënë me se s'bën vetëm të kesh lindur, mund të kesh edhe planete personale, do më thëmë të kesh një ashendent, një hënë, një afërdit ose një mars në këto gratë të këtyre shenjave, kështu që me kujdes, do më thëmë, sido që tjetë, me kujdes, shikoni se çfarë mundësish ju ofrohen, shikoni se sa mund të përfitoni, ma thash hartoni strategjitë dhe ato planet tuaja, por me qetësi dhe mos u nxitoni gjatë implementimit. Implementimi do mbetet ose sa thuaç zbatimi i tyre do mbetet nga data 18 i muajit që vjen edhe në vazhdim.
të tjera shenjat të cilat do të ndikohen nga kjo hënë e re dhe që mund të përfitojnë, janë gjithashtu shenja e binjakve, shenja e vigjëreshës, e peshve dhe shigjetarit, por që kanë lindur në 10-ditën e tretë të shenjës së tyre. Më djeni nga fundi, i 10-ditën e tretë të shenjës së tyre. Kështu që çfarë mund të prisni ju të shenjës së dashit? Atëre, kjo është, le të thuash, kjo është hëna e fundit e re e këti viti, ndodhet në banesën e 10, pra prek banesën tuaj të 10, që çfarë do të thot favorizoheni përse i përket karierës, përse i përket jetës tuaj profesionale, dhe përse i përket statusit tuaj, statusit në çkuptim, si u shofin të tjerët, çfarë ndikimi keni tek të tjerët, dhe çfarë përshtypje u jepni të tjerëve, kështu që ka ardhur momenti më në fund përmes ndryshimeve të ndryshme të arrini atje ku normalisht ka shko keni kërkuar të keni sukses. Pra arrini të keni suksesin që ka gjatë keni kërkuar. Pra është momenti i dur të vendosni në zbatim planet tuaja, të përqëndroheni tek vetja juaj, tek talentet që keni, të ndryshoni, sikur se u thash, pamje, do të thonë mënyrën se si të tjerët ju shohin, por edhe të tregoni se cilat janë ato aftësitë që keni, nëse doni të arrini një post të caktuar sikur se e thash. Kështu që nuk do të keni, si ta thuash, ndikime negative, ose ta thuash, nuk do ju preki negativisht, ju ndihmon madje të ju favorizon madje, do me thonë, të keni sukses dhe të krijoni një emër, nëse mund ta themi, në këtë lloj mënyre. Shumë prej jush do të jenë dhe ata të cilët mund të vendosin të ndryshojnë profesion ose të ndryshojnë ambient pune. Nuk do të ishte çudi, do me thonë, që kjo gjë të ndodhi me këtë hënë të re. Megjithatë, nuk do të keni frikë, nuk është një ndryshim i cili vjen për keq, sikurse u thash, është një ndryshim që vjen për mirë. Mos harroni që çdo gjë përjetohet përmes dhimbjes, dhe ndryshimi vjen përmes dhimbjes me anëtarin Kironi të dashur i cili ju ndihmon të pak të përballeni me gjithçka që nuk ju bëri mirë dhe ta ishni qafe, ta largoni nga jeta juaj. Kështu që mos u friksoni, pra sikurse po them, nga ndryshimet që vijnë në, sidomos në ambientin e punës, bëni kujdes, ndryshime të tilla mund të keni edhe në përse i përket statusit tuaj, kariera është po e po, por që nuk është çudi që dhe në martesën tuaj të keni diçka të re, domethënë. E reja mund të jetë çfarë do lloj gjëje, prandaj po ju them, mos u friksoni dhe mos e merrni me frikë. Nëse diçka i e ka ardhur fundi dhe duhet me se zbund të përqafoni një fillim të ri, atëre le të jetë i mirë pritur ky fillim i ri. Është momenti gjithashtu ku favorizohen marrveshjet, favorizohen kontratat e reja, favorizohen, si ta thuash, bisedime të ndryshme, kështu që nëse ka ardhur momenti të merrni për një projekt të caktuar, atëherë le të themi që favorizoheni për ta çuar atë projekt deri në fund të tij. Persona të rëndësishëm do të jenë prezent në jetën tuaj dhe do ju ndihmojnë që çdo plan ta çoni ashtu sikur se ju dëshironi deri në fund. Sigurisht ju tash që kjo hënë e re krijon një aspekt jo fort të mirë me Jupiterin, që në datën 20 është në shenjën tuaj dhe ndodhet në gradë dhe para të shenjës tuaj, ju ndihmon sigurisht, ju vjen në ndim nga ky pozicion që ndodhet, ju ndihmon përse i përket arritjes së objektivave tuaja, por duhet të bëni dhe kujdes sepse u thash, është Jupiteri ai lloj planeti i cili nuk ka logjik, domethënë në kuptimin që të ofron shumë, të jep mundësi të kesh shumë, shumë pozitiv, super pozitiv në një herë, dhe kjo është dhe problemi, domethënë sepse mund të shikosh gjërat me më tepër pozitivitet nga ç'duhet. Kështu që përsa ko qëndroni me këmbë në tokë dhe përsa ko truti keni në kokë, nëse më ta them kështu, atëherë çdo gjë ka për të shkuar mirë. Mos u nxitoni, mos u bëni egoista, mos u bëni të paduruar, shikojni gjërat me detaje, e kupton, çdo gjë do të përfundojë në kohën që duhet të përfundojë, respektoni ato, respektoni oraret, respektoni afatet kohore që duhet të dorëzoni diçka në kohën e dur, dhe mbështetuni tek vetja juaj fundja, ju jeni persona që luftoni shumë për të arritur atje ku duhet të arrini dhe ja dini në fund, ju jeni liderat e horoskopit, jeni njëshi, por që kjo është edhe problemi për ju.
thjesht mundoni të qëndroni me këmbën në tokë dhe çdo gjë ka për të shkuar mirë. Them se ju favorizon jashtëmase shumë kjo hënere, mundoni të përfitoni për ai sa ju ofron dhe nuk ofron pak. Dhe çdo gjë ka për të shkuar mirë, me të vërtetë që ka për të shkuar mirë. Tash ju prek më tepër dhe ju favorizon për sa i përket karrierës, punës dhe jetës personale, por më tepër martesës. Rregulloni çfarë do, ose jepet mundësia të stemoni çfarë do gjë që nuk shkoi siç duhet. Rregulloni imazhin tuaj, përmirësoni kushtet e punës tuaj, qoftë nëse duhet ta lini një punë, vend pune për një vend pune tjetër më të mirë, qoftë nëse duhet thjesht të ndëroni, sa thuaç, ambientin, e punës. Mirë, shumë mirë gjërat për ju. Ju të shenjës së demit, kjo hënere ju gjenë më tepër të aktivizuar në banesën e nëndë. Banesa e nëndë nuk është gjithë tjetër vetë se udhëtimet e gjata, të largëta, janë studimet jashtëtetit, janë kontakte me persona që ndodhen jashtë, janë dhe çështje ligjore, gjyqësore, administrative, kështu që gjatë kësaj faze, le të themi të kësaj hëne të re, jepet mundësia të keni një fillim të ri, ndoshta përmes një propozimi, një oferte që u bëhet, sikur se u thash për një studim jashtëtetit, për një ndoshta shpërngulje dhe jashtëtetit, ose një zgjerim biznesi jashtë, ose zgjidhja e një problemi që ka qenë ekzistues deri më sot në jetën tuaj dhe ka lidhje me gjyqe, ligje, administrat e gjëra të tilla. Nëse më të them në këtë mënyrë, është momenti që gjërat i mendoni me logjik të prerë, nuk doni të gaboni më, nuk doni të përsërisni më gabimet të së kaluarës, doni që gjërat të vendosni në prioritet ashtu sikurse u duhet dhënë prioritet, dhe ajo çka është më e rëndësishme është që krijoni një filozofi të re jete. Pra, kjo hënere ju shërben më tepër në plan psikologjik, nëse i referohemi planit psikologjik, dhe të krijuarit e një filozofie të re, nuk doni më të keni lidhje me të kaluarën, me asnjë lloj gjëje që ju lëndoi ose ju dëmtoi në të kaluarën, nuk po flas vetëm për aspektin personal ose fushën personale të jetës tuaj, po flas për gjitha fushat e jetës tuaj. Kështu që po vazhdoni përpara, po keni për të pas plot oferta për të përfituar në ato fusha që ju thash, dhe gjëja më e rëndësishme është që thjesht ju jepet mundësia tani të krijoni një filozofi të re jete, një kapitull të ri. Pra fillon një kapitull i ri në jetën tuaj dhe ajo çka ka më tepër përparësi është fakti që edhe kushtet e punës tuaj përmirësohen, kështu që këtu tani nuk po flasim për thjesht një punë do si do, po flasim ndoshta edhe për atë lloj profesioni ose punën e ëndrave tuaja që me sa duket edhe mund t'ju jepet mundësia që ta keni ashtu sikurse ju e keni kërkuar deri më sot. Përsa i përket tani jetës tuaj personale, ju këtu i ndryshoni, edhe këtu ka ndryshim, në mënyrë se si keni para apo i shikoni gjërat ose do i shikoni gjërat, pse? Sepse nuk kënaqeni më me gjëra sipërfaqësore, sikurse e thash, kërkoni dhe ju të stabilizoheni, të gjeni një farë qëndrueshmërie në jetën tuaj, ju duhet një person i cili të jetë i qëndrueshëm, të di se çfarë kërkon, nuk keni më nevojë për aventura, nuk doni më të keni aventura në jetën tuaj, jeni lodhur nga kjo pjesë, atëherë nuk do të rreshni së kërkuari atë çka është më mira për ju dhe nuk do të kënaqeni me asgjë më pak se gjithçka. Okej, okay? Pra ju tani doni gjithë paketën dhe nëse nuk e keni paketën nëse dëshironi ju, atëre shumë mirë kushdo që vjen në jetën tuaj dhe nuk e përmbush ose nuk i përmbush pritshmëritë tuaja, atëre ti skarcohet, okay, kjo është ideja. Kështu që po, ka ardhur momenti i ri për një filozofi të re, për udhëtime të largëta, për zhvillime në via të përgjithshme, një horizont i ri, mesa duket hapet para jush, mundoni ta shfrytëzoni, do të zgjasi ose do të favorizoheni në këtë nismë të re të jetës tuaj për 3 muajt e ardhshëm. Bëni kujdes, hartoni strategjitë tuaja, përfitoni nga ofertat që ju bëhen. Ndoshta do të ketë pak, sa thuash, jo blokesa, por që mbani mend një gjë që në datën 29 Merkuri kthehet retrograd dhe i ndërlikon pak planet, okay? Do me thënë i ngec ose i blokon. Kështu që mirë do të ishte të artoni strategji dhe të bëni gjysmën e punës ose e bëni do deri atëherë, okay, në rregull. Pjesën tjetër do e lini aty nga data 18 i muajit të ardhshëm, sepse ndryshe do të hasni vështirësi, okay? Kështu që mbajini mend këtë gjë. Favorizoheni nga data 18 e muaj që vjen në vazhdim për të implementuar planet tuaja ose para datës.
ju të shenjë së binjak dhe ju lufton një akoma për sa i përket aspektit ekonomiko-financiar të jetës tuaj, e shikoj që keni shumë ide në mendjen tuaj, keni shumë plane për realizim, por që me sa duket aspekti financiar nuk po u alejon tamam ti bëni gjërat ashtu sikur se ju doni. Është e bukur kjo hënë e re për ju, sepse ndoshta ju gjen financues në planet tuaja, në projektet tuaja, pra persona që janë të predispozuar ose dalin garant që të ndihmojnë në arritjet tuaja ose të paktën në realizimin e atyre gjërave që kërkoni të arrini. Por me sa duket edhe juve do të keni mundësinë gjatë kësaj faze të hiqni diçka më njan, gjë që nuk keni arritur dot ta bëni të më përpara. Kështu që mundoni të përfitoni nga bashkëpunimet rëndësishme, personash që duan t'ju ndihmojnë dhe duan t'ju financojnë, nëse mund ta themi kështu, të arrini ato çka kërkoni të realizoni. Tani në qoftë se keni probleme të tilla si borxhe, keni borxhe shtetit, nëse mund të jetë kështu, tani është momenti i dur për të vendosur gjërat përpara, për të gjetur një farë zgjidhje për nuk e të arritur një farë akordi, një farë nuk e di si mund ta themi, por që të paktën një farë zgjidhje duhet ta gjeni, pra ju jepet mundësia të gjeni një farë zgjidhje për të shlyer ato borxhe që do të keni. Nga ana tjetër, e shikoj që keni plane, si kurse u thash, keni ide, është momenti që favorizon për t'i hedhur në treg ato ide që keni, do i gjeni personat që do ju ndihmojnë, por mirë do t'ishte që çdo gjë ta bënit me shumë kujdes, do me thënë po, ka persona që duan të ndihmojnë, po them se keni për t'ja dalë dhe keni për t'ja dalë në përgjithësi me planet tuaja ekonomiko-financiare, se të keni borxhe, ju kanë borxhe, duhet i shlyeni shtetit ato detyrime që ju keni, e gjeni një farë mënyre se të thuash për t'ja dalë, pra ndaj dhe ju shërben kjo hënë e re, por mundoni të jeni në ato idet tuaja të paktën të biznesit, t'jeni pak me këmbë në tokë, okay? Mos e teproni me të bëri të gjyra të mëdha, bëjni gjyra me mëndje në kokë, avash, keni për të arritur atje ku duhet mos unë zitoni dhe mos arrini në super pozitivitet, nëse më të themi kështu. Përste i përket jetës tuaj personale tani, tani, si ta thuash, është moment pasioni dhe kjo nuk mund të them se më pëlqen shumë, është moment euforie, duhet të bëni kujdes sepse nga njëra anë është moment i bukur për ta shijuar, por që ndoshta po e teproni pak, po gënjeni dhe veten tuaj, do thosha unë, mundoni të qëndroni dhe këtu pak me këmbë në tokë, mundoni të jeni pak më të logjikshëm, të shikoni se çfarë ofron situata, a ju ofron, a i sa duhet, mos ndoshta ju po gënjeni veten tuaj dhe përpasoj do gënjeni dhe dikë tjetër dhe pasaj nuk do të keni dhe mundësin për ta mbajtur fjalën që jeni duke dhënë për gjëra serioze, nëse më ta them kështu, po keni për të përjetuar momente vërtet intense, të forta, do ju mbeten, asë bëhet fjalë, si eksperienca unike, por uafash, me mëndje në kokë, mundoni të jeni praktik, të jeni të logjikshëm, në mënyrë që pastaj mos të keni përplasje, mos të keni keq kuptime, dhe mos të arrini pastaj në përfundime të tipit më gënjeve, më mashtrove e të tilla gjëra. Pra për sa kohë do qëndroni me këmbë në tokë, për sa kohë do jeni praktik, realist, dhe jo të rritë shenjës së gafores, kjo hënere është një hënere cila zhvillohet në banesën tuaj të shtatë, ose të paktën aktivizon banesën tuaj të shtatë, dhe është një periudhë goxha interesante, por edhe goxha intensive, kështu që bëhuni gati për përplasje me ambientin tuaj, që do të thotë me persona cilët bashkëpunoni, për debate, për kemi një farë konkurence e cila do të zhvillohet gjatë kësaj periudhe, dhe përmes këtyre përplasjeve, përmes këtij antagonizmi, nëse mund ta themi kështu, ju e kuptoni se kush jeni ju dhe kush janë të tjerët, dhe do kuptoni gjithashtu se nuk jeni të gatshëm të lini të lëshoni pe gjatë kësaj periudhe. Pra, ajo çka është më e rëndësishmja për ju është fitimi juaj, e kupton, domethënë për sa kohë ju keni fitim ose për sa kohë gjërat shkojnë drejt fitimit tuaj, pra,
çdo gjë është okay, por nga momenti që në një farë mënyrë e kuptoni që dikush ju hyn në rrugën tuaj dhe nuk ju lutë të realizoni siç ju doni, atëherë po do e ngrini zërin dhe do tregoni një anë tuaj tjetër nga ç'mund të kenë parë të tjerët deri më tani. Kështu që po, gjatë kësaj faze sigurisht nuk do të ka për të munguar frymëzimi, dhe është një lloj frymëzimi i cili ju jep shumë vetëdijshmëri për të bërë gjëra sikurse thash ashtu sikurse ju mendoni se është më e mira për ju. Megjithatë, mundoni të mos jeni shumë të ashpër me të tjerët, mos i vini të gjithë në një thesë, mundoni të bëni një farë seleksionimi edhe ju, seleksionim në persona, seleksionim në ambientin ku punoni, shikoni cilësinë e punës që bëni, domethënë mund të jetë një fazë ku ju, nëse nuk jeni të kënaqur me persona, me bashkëpunime, me një ambient pune të caktuar, me kushtet apo jo që keni vendosur të punës tuaj dhe cilësisë së marrëdhënieve tuaja, atëherë le të themi se edhe këtu do të ketë ndryshime. Do doni ju të bëni ndryshimin, do doni të lëvizni prej këtyre persona, larg këtyre personave dhe larg këtij ambienti pune, por gjatë kësaj faze gjithashtu do të jeni shumë shumë të lakmuar nga persona të rëndësishëm, të cilët do e shikojnë aftësitë tuaja dhe me se s'bën do duan t'ju kenë në skuadrën e tyre. Kështu që gjatë kësaj faze sigurisht do jepet mundësia të realizoni ëndrat tuaja përmes shfaqjes së talenteve që keni, të aftësive që keni, megjithatë bëni dhe kujdes sepse në një bashkëpunim të caktuar edhe mund t'ju mashtrojnë ose edhe mund të jeni ta ndjeni konkurrencën shumë të lartë dhe të thuash të ndikojnë në të tillë mënyrë që të bëni një farë gabimi. Mundësit keni për t'i pasur shumë të mira për të realizuar, por po ju them nuk ka për t'i munguar konkurenca dhe gjatë kësaj faze do kuptoni që keni dhe armiq, sigurisht që keni dhe armiq dhe mund t'jeni të betuar, armiq të betuar kundrejt jush, mundohuni që ju jeni manipulator shumë të aftë, nuk është e thënë me se s'bën të jetë kjo diçka e keqe, por gjatë kësaj faze dhe mund të manipuloheni keq prej të tjerëve. Kështu që mos harroni fokusin tuaj, po jeni dinamik, po mund t'ja dilni qëllimeve tuaja, por mund të ketë momente ku do të ndikoheni keq nga persona me cilët bashkëpunoni dhe aty do të kuptoni se mbase këta nuk janë realisht persona pozitiv për ju dhe duan të mirën tuaj, por është e kundërta. Kështu që për sa i përket tani jetës sentimentale, për një çështje sentimentale tuaje në cila ka kohë që po zbaritet, edhe mund të merrni një vendim më serioz, pra edhe mund ta bëni pak më serioze këtë situatë përmes një caktimi të një date, përmes një fejese, një caktim të një date për një martesë, diçka e tillë pra. Dhe për ju që sa thuaç jeni në një lidhje të re, por që keni kaluar atë fazën e njohjes, do me thënë ka diçka si më tepër, atëherë le të themi që gjithnjë më tepër sa më shumë të jeni në këtë lloj lidhje, aq më tepër kanë për të zhvilluar ndjenjat, aq më tepër, do me thënë dhe kjo do të hanoj nga diçka më serioze. Okej, okay? Nëse keni përjetuar probleme të caktuara në marrëdhënien tuaj në çift, atëherë keni për ta kaluar këtë lloj faze, them, uroj që kjo hënë e re t'ju japë mundësinë të gjeni një tjetër lloj mënyre komunikimi dhe bashkëjetese në të njëjtin ambient, pra uroj që t'ja dilni të gjeni gjuhën e përbashkët, por që në vijat të përgjithshme dy të them që jeni po në një prag ku marrëdhëniet tuaja janë marrë një tjetër lloj drejtimi, një drejtim më serioz, më stabilizues në jetën tuaj, dhe për ju që keni pas probleme, për ju të shenjës së Luanit, kjo hënë e re sjell përgjegjësi, asim bëhet fjalë që ka përgjegjësi, shiko se ju ka zënë pak ajo sa thuash, plogështia, nuk keni dhe shumë qejf për të punuar, nuk keni dhe shumë qejf për të qenë të ngarkuar, megjithatë këtë ngarkesë përsëri doni ta keni vetëm ju, do të thonë nuk doni ta ndani me të tjerët. Jeni çik paradoks, do të thonë gjatë kësaj faze, edhe nuk doni të punoni shumë dhe nuk doni shumë përgjegjësi, por edhe përgjegjësitë i merrni të gjitha mbi supet tuaja. Mirë do të ishte ti ndani të pak gjërat, okay? Pse? Sepse do arrin atë pikë pastaj sa që do të jeni me të vërtet shumë të lodhur dhe
do arini pastaj dhe në kritje me të tjerët, mëse unë e pse ti. Por që doja dini me sukses, e shikoj që keni marrë çik personale gjërat, nuk e di nëse kjo gjë është tamam e mirë, por që ju kshu e keni si do që tjetë, ju kshu e keni, gjithë do që do të ameni për si, për gjithë do të bëni vetë. Me gjitha të tash, ju del me të vërtet mirë, keni për të arritur goxha rezultate të larta, keni për të marrë dhe vlerësime, edhe vlerësime të mira, do më thënë dhe vlerësime pozitive, dhe ajo të shka i bie që pritet nga kjo hën ere, është do jap një thjesht një këshill, çfarë do lloj ideje që keni tani, mundoni ta investoni. Mundoni ta investoni dhe mos i bëni bish, domethënë mos e vini në dyshim. Thjesht besojini asaj ide që do keni, besojini intuitës tuaj dhe vendoseni çdo gjë në zbatim e sipër. Pra favorizohen shumë ide të reja, favorizohet shumë iniciativa dhe në përgjithësi gjërat e reja. Okej, okay? Domethënë gjithçka e re. Thjesht me mendjen në kokë sepse e tash, kjo është një hënë e re e cila favorizon sigurisht sepse të mban me këmbë në tokë, por nga ana tjetër mund të bëhet të nxituar dhe tash ajo Jupiteri ndodhet në shenjën e dashit, për shenja e zjarrit, ju jeni shenjë zjarri për vete, kështu që në ndonjë moment caktuar dhe mund të merrni çik e përsi më shumë nga ç'duhet. Kështu që me këmbë në tokë, por besojini ideve tuaja dhe besojini dhe intuitës tuaj dhe për sa kohë e bëni këtë gjë them se keni për t'ja dalë shumë mirë. Ajo që më pëlqen më tepër gjatë kësaj hëne të re është që më në fund arrini të merrni ato lloj meritash që ju takojnë më në fund. Dhe mos harroni që ky proces do zgjasë gjatë, do zgjasë 3 muaj, kështu që brenda këtyre 3 muajve mundoni të bëni maksimumin tuaj për të pasur fitim maksimal, jo vetëm monetar, por edhe moral, do më thëmi të dyja në paket për ju. Përsa i përket jetës tuaj sentimentale tani, ka shumë mundësi që personi, për ju që jeni vetëm, e kam fjallën më tepër, për ju që jeni vetëm, ka këtheni qik atë vëmëndjen tuaj dhe syrin tuaj, nëse mund të them kështu, në ambientin e punës. Ka shumë mundësi që aty brenda ambientit të punës të gjendet dhe personi jetës tuaj, uroj që ju mos jeni të martuar, sepse ose ju jeni të martuar, bëni kujdes, sepse ambienti punës mund të bëhet një burim shqetësimesh për ju, kështu që me kujdes. Sidoqoftë të jetë favorizohen këto njohjet e reja, mund të kthehet një person nga e kaluara, ose personi cili mund të takoni tani, me të vërtet do të jetë shumë interesant, është ai lloj personi i cili ju trondit pak, sa dhe ju nxjerr pak nga rehatia juaj, ose nga mënyra se si jeni mësuar ju, ti keni persona të caktuar në jetën tuaj. Pra, kjo hënë e re sjell gjëra pozitive, sjell mundësi, sidomos për ju që jeni vetëm, por me kujdes të mundësi të reja, sepse janë qik ndryshe nga që mund të jeni mësuar deri më tani, dhe mund të ju nxjerrin pak jashtë planeve tuaja ose mënyrës se si jeni mësuar deri më tani. Ju që jeni të martuar, kujdes, sepse ato njohjet e reja tash ju prekin edhe juve, nuk ju lën pa prekur, por që mos e vini në rrezik martesën tuaj, prandaj ju them që kjo hënë e re është një shenjë që s'ka më shumë logjik se sa kjo shenjë, kështu që përdorni logjikën dhe përdorni intuitën që kjo hënë ju fal që për i të shenjë së vigjëreshës, kjo është një periudhë krijuese për ju, është një periudhë e re, është një periudhë e bukur për marrëdhënie në vija të përgjithshme, për marrëdhëniet në vija të përgjithshme, si të jenë bashkëpunime, si të jenë marrëdhënie personale, një lidhje ose një mundësi e re për një lidhje të re. Pra është një fazë e re krijuese në jetën tuaj që jep mundësinë kjo hënë e re ta keni të prekshme. E rëndësishme gjatë kësaj faze është se po i meni çdo gjë me argëtim. Do me thënë pëlqen që po argëtojnë gjatë kësaj faze. Do me thënë çdo gjë po duket e bukur. Ju pëlqen kjo mundësi e re që po vjen jetën tuaj. Madje mund të ketë edhe momente që nuk e kuptoni se nga ju vjen gjithë kjo optimizëm, gjithë kjo hare, nëse mund ta them kështu. Dhe çfarë do lloj me të cilën angazhoheni e bëni me shef. Zakonisht jeni oshen që fillon po pse, po qysh, po bër, do gjeni gjithmonë një gjë që nuk do shkoj, por që kësaj here
është e çuditshme dhe nuk e di se sa prej jush e keni vënë re. Dua të ma komentoni këtë pjesë. Te komentet aty më shkruani se sa e vërtet është, po që shikoj që pjesa më e madhe prej jush, po e shijon këtë fazë. Domethënë edhe ngarkesë sikur të ketë, del lodhje sikur të ketë. Fakti që po jepet mundësia të krijoni diçka të re në jetën tuaj, nuk e di, mbush me shumë optimizëm, shumë entuziazëm dhe mbi të gjitha, po e shijoni jashtë mase. Domethënë e shikoj që po e shijoni dhe është pikërisht kjo gjë, kjo lloj energjie, kjo pozitivitet që ju ka zënë, ai i cili ju jep mundësinë ta realizoni punën më së miri, as e bëhet fjalë që do e realizoni sepse aq detaj sa jeni ju nuk ka mundësi të mos realizohet siç duhet, por që shfaqni dhe talentet të cilat edhe vet nuk e dini që i kishit, do të thonë duke u angazhuar me gjëra të reja, zbuloni dhe aspekte të tjera të personalitetit tuaj. Dhe kjo gjë ju kthehet në merit, do të thonë mahniteni dhe jo vetëm vet, po mahnisni dhe të tjerët. Kështu që bukur, më pëlqen kjo fazë për ju gjatë kësaj periudhe gjithashtu si gjatë kësaj faze. Ajo që ka vjetre akoma, është se edhe meni pak risk, do me thënë dilni pak nga reatia juaj, dilni pak nga kornizat tuaja, shumë prej jush do të duan edhe të investojnë në një objektiv që ka, në një ide që ka, në një projekt që ndoshta mbase kanë kohë që po e mendojnë, me gjitha të, mundoni që këtë gjitha bëni me mendje në kokë e thash, favorizojeni deri afër datës 29, para së të kthehet retrograd Merkuri, mos harroni që është planeti që ju kreson edhe juve njësoj si binjakët, nuk favorizojnë në atë periud, dhe kujdes nga data 29 deri në datën 18 nuk duhet të veproni. Nëse mund të hartoni strategji të ideoni se si do realizoj diçka, okay, por pas datës 18 në vazhdim, po flas të muajit janar, atëherë mund të vazhdoni me implementimin e planeve tuaja. Pse? Sepse do hasni në vështirësi nëse e bëni këtë gjë gjatë fazave që nuk duhet. Kështu që po, bukur i keni marrë gjërat, më pëlqen që keni këtë entuziazmi, më pëlqen që po zbuloni gjëra të reja për veten tuaj, po e shijoni momentin. Dhe vjen edhe vlerësimi për ju. Domethënë janë të gjitha bukur për ju në këtë moment, për pjesën më të madhe për ju, se mos harojmë jemi shumë kompleks në hartat tona, por që them se pjesa më e madhe për ju kështu po i përjeton gjërat momentalisht. Për sa i përket jetës tuaj sentimentale, nuk mund të them se jeni ende në kërkim, them se e keni ndarë mendjen dhe doni një person stabil në jetën tuaj, u që jeni në një marrëdhënie që ka kohë që po zvaritet, atë le të themi me një të vendimin e shumë pritur. Nëse nuk e keni një person të caktuar në jetën tuaj, atë le të themi që po kërkoni diçka me të vërtetë që të jetë prezente në jetën tuaj dhe në vitet në vazhdim dhe jo diçka e përkohshme, jeni lodhur nga gjërat e përkohshme. Nuk e keni pas të lehtë ti mbani gjërat në një farë ekuilibri në jetën tuaj, sidomos në jetën sentimentale, sidomos të i përkisni diçka të parë të shenjës tuaj, megjithatë do jepet mundësia dhe juve të gjeni atë gjë që kërkoni. Pastaj mos harroni që gjatë kësaj faze, kaq pozitiv sa jeni, me të vërtetë që po të rishni persona, plot persona, pranë vetes tuaj, persona që joshen nga duket nga rezatimi juaj kësaj kohe, dhe do jepet mundësia të përzgjidhni atë çka ju mendoni se është më e mira për ju. Përse i përket, sepse kjo hënë e re ju prek në banesën tuaj të pestë, atëre për ju që jeni prindër, ju jepet mundësia të krijoni një lidhje të veçantë me fëmijët tuaj, sidomos në qoftë se nuk e keni dhe këtë lloj, sa thua, karizme ose këtë lloj lidhje me fëmijën tuaj, do zbuloni brenda vetes tuaj një karakter tjetër. Do shikoni gjatë me tjetër lloj syri nga çmë të keni parë deri më sot. Mbase keni qenë shumë të ashpër, mbase keni qenë shumë kritikues me fëmijën tuaj, tani do bëheni komplet e kundërta. Dhe nëse ka dhe diçka që ju përafron për sa i përket një aktiviteti që mund ta bëni së bashku, atëherë them se kjo gjë ka potencial me të vërtet afër. Kështu që shijojeni këtë fazë, është shumë pozitive për ju. Okej, nuk po themi tani obura, ju thash në ato investimet tuaja do bëni shumë kujdes, me mendje shumë në kokë, puna juaj krijuese sigurisht favorizohet, sigurisht keni për të pasur rezultat pozitiv. Por kujdes për ju që doni të krijoni diçka më tepër, atëherë me këmbë në tokë,
Për ju të shenjë së peshores, kjo hënere ju prek në banesën tuaj të katër, do tot familia është ajo e cila luan një rol shumë të rëndësishëm në jetën tuaj, për çfarëdo lloj qëllimesh, synimesh, objektivash, arritjesh, është ajo e cila ju mbështet, është ajo e cila është shtylla juaj kurizore, nëse e themi kështu, pa atë nuk bëni dot dhe pa atë nuk arrini dot objektivat tuaja, pra ju duhet mbështetja e saj dhe keni për ta pas. Nëse për ndonjë arsye keni pas probleme, për ndonjë arsye ju keni pas probleme, nuk është se nuk keni pas në familje, në martesë, në marrëdhënie tuaja në çift, flasim për marrëdhënie serioze, fejesa, bashkëtesa, gjëra të tilla, ka ardhur momenti që këto ti vendosin një farë ndryshimi, nëse mund ta them kështu, atëherë është mirë të bëni disa, të lani disa esape, nëse mund ta them në këtë lloj mënyre, është mënyra të vendosni objektivat e reja, sigurisht që duhet të ndryshoni objektivat tuaja ose synimet tuaja ose të paktën rrugën se ku ndodheni dhe ku keni qëllim të shkoni përmes gjithmonë dialogut dhe bisedës, mundoni të mos e ngrini tonin e zërit gjatë kësaj periudhe, më mundoni të bëni atë çka është më e mira për ju. Pra, ajo çka ju kërkohet është të arrini të ekuilibroheni ose të paktën të vendosni ekuilibra në jetën tuaj sentimentale, në familjet, në marrëdhëniet familjare. Fundja, gjithë suksesin ju a thash i atribuoni familjes tuaj, mbështetjes që merrni nga ata, qoftë financiare ose morale. Kështu që gjatë kësaj faze, gjatë kësaj hëne të re, e cila do të zgjasë gjatë me ndikimet e saj deri në mars të vitit 2023, ajo e cila është shtylla juaj kurizore, po e di theksoj, është familja juaj dhe asgjë nuk mund të bëni pa mbështetjen e asaj. Gjatë kësaj faze, ajo çka zbuloni është se keni dhe armiqë, do të thënë mund të shtohen armiqtë të rinë në listën tuaj të zez, dhe sigurisht dhe nuk do të mungojnë përplasjet ose përballjet me ta, por që përsëritem se ju pret një farë suksesi. Do me thënë, një tjetër loj realiteti ju pret prej këtë etutje, së të mos përsej përket mardhënjeve tuaja në vijat të përgjithme, bashkëpunime që ofshin ato, persona që dalin rival, ose duan kërkojnë të përfitojnë nga ju, ose nga arritje tuaj, ose duan të marrin pak nga fama juaj, do vendosni dhe me ata një farë ekuilibri, me sigur që do gjeni një farë ekuilibri në jetën tuaj në vija të përgjithshme, nëse për ndonjë arsye gjatë kësaj faze, e shikoni që edhe nuk ka rjet ky lloj ekuilibri, atëre po përmes një gjyqi, përmes një divorci, përmes një çfarëdo lloj gjëje që i jep fund mosmarrveshjeve, juve ju jepet mundësia të keni një fillim të ri, i cili fillon pikërisht në datën 23 dhe në po të njëjtën fazë do të jetë deri në mars, ku edhe sa thua finalizohet dhe ju shikoni se ku jeni realisht me jetën tuaj. Kështu që përsa i përket aspektit sentimental të jetës tuaj, ju që jeni të martuar, duket se keni humbur dhe unë thash përmes problematikave që keni pas, ekonomiko-financiare, por edhe pak a shumë mënyrës se si keni konceptuar gjërat si çift dhe jeni larguar nga njëri tjetri, jepet mundësia ta rigjeni njëri tjetrin, të rivendosni sikur se thash ato ekuilibrat përmes jo debateve më, po përmes bisedës, përmes logjikës, toneve të ulta të zërit. Kështu që pra do jepet mundësia ta rigjeni njëri tjetrin, duhet të besoj me të vërtetë se kjo hënë e re do japi mundësinë ta gjeni edhe një herë njëri tjetrin. Martesa juaj është shumë e rëndësishme, marrëdhëniet tuaja janë të rëndësishme në vija të përgjithshme. Uroj ta gjeni njëri tjetrin. Por ju që jeni në një lidhje e cila ecën, ikën, ecën, do vendosni më në fund se çfarë do bëhet, do me thënë, do jepni mundësin për diçka më shumë, apo thjesht do shta karë momentit të ambyllni këtu dhe të kërkoni diçka tjetër më tej, e kupton, dhe përsa i përket juve, përsa i përket situata juve që nuk jeni fare në një marrëdhënie, atëherë them se kjo onere do ju japi mundësi që duhet ju japi, por kësaj herë të paktën vendosni me të vërtet me këmbë në tokë, mundoni të gjeni një person që ju ekuilibron dhe jo ju çekuilibron në jetë, të paktën të ketë ato çka juve ju mungojnë që ju të mund të vazhdoni përpara. Pra është një hënë e bukur, e re kjo për ju, afatin e ka goxha të gjatë, mundoni të përfitoni, mos harroni që ju keni mbështetjen e atyre që janë më të rëndësishmit për të pasur mbarvajtje në jetë, që është familja. Është vetë familja juaj. Nëse do keni ndonjë rival ose nëse do rezultoj nga kjo hënë e re ndonjë rival brenda familjes, mos u shqetësoni, do ja gjeni vendin jamë sigurt. Ju jeni diplomatë të papar, por
vogël të shenjës së akrepit ju favorizon kjo hënë e re shumë përsa i përket jetës tuaj sociale ose ju ndihmon përmes jetës tuaj sociale, përmes personave që njihni tani, përmes njohjeve të reja që krijohen tani, ju jepet mundësia përmes rrjeteve sociale të përfitoni mjaft, kështu që po, përsa i përket komunikimit, komunikimi është ai i cili ju çon përpara personat të rinj që vinin në jetën tuaj, rrjetet sociale janë ato që ju ndihmojnë jashtë mase, përdorini rrjetet sociale për të promovuar, si ta thuash, idet që keni dhe po keni për të qenë gjatë gjithë kohës, të paktën që nga data 23 e deri në mars, në muajin mars, me një telefon në dorë, me një kompjuter përpara, me shumë aktiv në rrjetet sociale, me sa po shikoj, pra komunikimi është baza për ju, përsa i përket kësaj hëne, të re të paktën, pra ju vin persona në ndim, ju vin mundësi të reja, e-maile, reklama, pra reklamojeni mirë, veten tuaj, jep të mundësia ta reklamojeni mirë, këtë punën që bëni, do më thëmë të përdorni, si ku se thash, rrjetet sociale për ta bërë këtë gjë, jeni mjaft aktiv, ju gjithmonë aktiv jeni, në kuptimin që gjithmonë luftoni për gjërat tuaja, dhe gjithmonë i mbroni ato me shumë pasion, apo jo, do më thëmë, ju jeni brenda pasionit, por që mundoni të jeni dhe pak të kujdesshëm, pse, sepse unë e di shumë mirë që ju e keni atë eksperiencën e dur, unë e di shumë mirë që gjatë i meni shumë seriozisht, ju jepeni gjërave seriozisht, ju edhe ju jeni pak a shumë, si mund ta themi, detajist, të më thonë, dhe ju doni t'i bëni gjërat perfekte, jepeni me shpirt, dhe nëse dikush, për në një ashtu të saktuar, do ju cënoj në këtë pjesë, jam e sigur që do ja ktheni, dhe ju nuk keni as pak diplomat, ju që keni të thoni dhe lëndoni, ju lëndoni vërtet me ato gjëra që thoni, kështu që mundoni t'jeni të qetë gjatë kësaj faze, do me thënë, ju jepen mundësi të reja, shu të zoni rjetë sociale si kurse e them, kujdesa ma komunikimin me persona shumë të afërt që keni brenda familjes tuaj si motra, vëllezër, fare fis në vijat të përgjithshme, sepse aty edhe mund të egzageroni pak ose mund të mos e mbani gojën aq sa duhet dhe ju a thash është një periudhë gjatë, është deri në mars që i bie që zgjat kjo fazë, nuk po them që nuk do keni drejtë gjatë momentit që do doni të mbroni idet tuaja dhe të drejtën tuaj, por pak më qetë, pak më qetë që mos të arrini në mos marrveshja ishte më dha, sa që pastaj të ndërprisni fare edhe lidhjet diplomatike, nëse më ta them, kështu me persona të afërm të familjes tuaj, kështu që me kujdes. Dhe nëse për ndonjë arsye gjatë kësaj faze ju e kuptoni se puna që bëni ose profesioni që keni nuk është ajo e dur, atë doni ta bëni gjithçka në një mënyrë tjetër, atëherë po është momenti të provoni diçka të re. Ju që merreni me telekomunikacion, me rrjetet sociale, sikurse e thash, me televizionin, me mediat, them se keni për t'ja dalë shumë mirë dhe keni për të pas goxha sukses, por dhe ju që jeni në botën e sa themi tani, nëse jeni sekser në një farë mënyrë, do të thonë, jeni ju ata ndërmjetësit e kryerjes së punës, atëherë them se keni për të qenë shumë të ashpër për sa i përket negociatave dhe gjithmonë do shikoni fitimin tuaj. Nuk është gjë e keqe kjo, sigurisht është diçka e mirë, por që po them që po keni për të qenë pak të ashpër gjatë kësaj faze. Sigurisht që favorizoheni, as i bëhet fjalë që favorizoheni, sigurisht që keni për të pasur sukses. E shikoj që keni për të qenë me shumë patos, me shumë pasion keni për ta marrë çdo gjë, por kujdes në marrëdhëniet tuaja me fare fis, motra, vëllezër e gjëra të tilla, sepse ju gjuhën e keni farmak dhe edhe mund t'ju kushtoj, okay? Edhe mund t'ju kushtoj. Përse i përket jetës tuaj sentimentale tani, për sëri edhe këtu kemi shumë pasion, dhe pasioni bëhet edhe mënyra juaj e komunikimit gjatë kësaj faze, do të jeni goxha në aksion, goxha në veprim, goxha luftarak, përsa i përket personit që doni të keni jetën tuaj, pra do bëni çmos që ai person që ju ja keni vënë syri të bëhet personi që do jetë në jetën tuaj, por gjatë kësaj faze dhe mund të të bëni të bezdisur ose të dukeni toksik, kështu që me kujdes, sido që ju quajnë toksik, kështu që mos e teproni, nëse mund ta them kështu. Qëndroni me këmbën në tokë, qëndroni logjik, mundoni të përdorni arsyen tuaj para pasionit, dhe mirë do të ishte çdo që ta bënit me një farë strategjie, okay? Mirë do të ishte ta bënit me një farë strategjie. Mirë do ishte të
ndërtonit besimin mbi të gjitha, dhe pastaj pasioni vjen më pas. Do me thënë, ajo që ka kuptoni dhe duhet të kuptoni me këtë hënë të re, përse i përket marrëdhënieve tuaja, është se ju luftoni në njerë me forcë të egzageruar, për t'i pasur gjithë ashtu si kurse ju doni, gjithë kësaj faze queni toksik, queni të egzageruar, queni këmbullës më tepër nga që duhet, dhe kontrollues në jetën e të tjerëve, ku ju mundoni thjesht të punoni pak me çështjen e besimit. Pra, nëse do të keni pikë së pari ose do të kuptoni që duhet të keni pikë së pari besim tek vetja juaj, atëherë them se kjo ka për t'ju ndihmuar në të pasurit besim edhe tek personi tjetër, pra, që keni ose keni në jetën tuaj ose kërkoni ta keni në jetën tuaj. Pra, gjithçka është çështje besimi. A ju presin gjëra të mira, sigurisht, a keni për të pasur sukses, sigurisht, shumë prej jush kanë për të qenë të famshëm gjatë kësaj faze përmes rrjeteve sociale, reklama, shpirti i biznesit dhe ju e dini shumë mirë këtë gjë keni. Ju të shenjës së shigjetari tani, si ndikojeni nga kjo hën? Atëre, kjo hën ju prek në banesën tuaj të dytë, këtu kemi vlerat morale, po kemi dhe vlerat monetare, që do të thot fitimi ka për të qënë objektivi juaj. Objektivi juaj kryesor që nga ky moment e deri në mars, në fund të marsit, nëse më ta themi kështu, dhe kështu do ta themi, por çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë që rivlerësoni situatë, rivlerësoni vlerat tuaja, sa vlerësoheni për punën që bëni dhe sa fitoni në varësi të punës që bëni, do të bëni çik të fiksuar pas paras, lekut, fitimeve gjatë kësaj periudhe, mirë do të ishte të mbani çik që të stëruani pak qetësinë, nuk do të thotë të qëndroni me këmbën në tokë, por të paktën mos e shisni shpirtin shejtanit për dy fitime që më pas mund t'ju kushtojnë edhe statusin tuaj dhe imazhin tuaj dhe emrin tuaj të mirë. Pra, e keni të nevojshme, shikoj që keni shumë të nevojshme fitimin dhe keni për ta pasur nevojshëm fitimin gjatë kësaj periudhe, por të paktën mundoni ta bëni në mënyrë të nuk e di, ta bëni të paktën me një farë digniteti, nëse mund ta them në këtë lloj mënyre. Sigurisht që keni për të përfituar nga idetë që do të keni, sigurisht që keni për të pasur sukses në rrugën tuaj, sigurisht që keni për t'ja dalë disa nga idetë që do të jeni do ju sillni vërtet fitim të madh, por qëndroni të kujdesshëm. Ai Jupiteri ka për të qëndruar aty deri nga Marsi, le të themi, në shenjën e dashit, dhe kjo gjë dhe mund t'ju bëjë të nxituar gjatë momenteve të caktuara, mund t'ju bëjë të ashpër, mund t'ju bëjë dhe cinik. Dhe u a thash, kujdes, kujdes me këtë pjesë, mos të mbisni veten tuaj, dhe mund t'ju shty gjithashtu të egzageroni në mënyrë se si kërkoni të fitoni, ose të përfitoni. Por, në vija të përgjithshme, them se keni për t'ja dalë, dhe po, keni për të pasë edhe ju fitim, keni për t'a parë se si një objektiv, një pun, një qëllim që keni e ka arritjen e vetë, por nuk mund të shkëputem nga kjo pjesë, vlerat tuaja morale luhen me të vërtet gjatë kësaj faze. Pra, fitim do keni, por bëheni me dinjitet, sikurse u a them, sepse do të ketë momente që do të dilni jashtë vetes, do mbisni dhe veten tuaj. Pra, ruani cilësin dhe mundoni të ulni pak atë ankthin, okay? Mundoni të ulni ankthin. Përsa i përket jetës tuaj sentimentale tani, mosini të prerë, mundoni që mos të prisni gjërat me thik, një person që ju intereson do jetë me ju nëse ja vlen të jetë me ju, nëse e ndjen të jetë me ju, si të këmbgulni ju, si të mos këmbgulni nëse ai person nuk ndihet gati ose nuk është interesuar për ju, atëherë nuk ka për çën kur me ju. Kështu që mos u fiksoni, këtë gjë dua t'ju them. Kjo hon ju jep mundësinë për të gjetur personin e dur, por mundohuni të kuptoni se kush është, cila është e dura për ju, sepse duke u fiksuar nuk fitoni asnjë gjë. Ju do të ndjeni gjatë kësaj periudhe se doni të keni ju e përsin, doni të dalë gjithmonë fjala juaj, doni ta drejtoni tjetrin, dhe kjo gjë nuk është gjë e mirë. Pra, sa më të lirë ta lini dikë, aq më tepër ai do afrohet tek ju. Sa më shumë të këmbgulni për ta sjellë dikën në jetën tuaj, aq më tepër do largohet edhe ky person nga jeta juaj.
dhe mundoni të kuptoni të diçka. Liria po, është diçka, është baza për ju, por ashtu sikur se u a kërkoni lirin të tjerve, ashtu duhet edhe të mësoni të fani ju lirin edhe primit të tjerve dhe të menduar. Kështu që gjatë kësaj faze, po ju jepet mundësia të vazhdoni përpara, po po flasim për fillimet e reja, por përse përket marrëdhënieve tuaja, fillimet e reja janë pikërisht të kësaj natyre. Ju duhet të mësoni të jepni më tepër hapësir personave që vini jetën tuaj ose që janë jetën tuaj, ashtu sikurse u kërkoni atyre me ngulëm, t'ju a japin, t'ju a falin. Për të shenjë së britësjapi tani, duke se të gjitha, duke se një pjesë e mire planetëve ndodhe në shenjën tuaj dhe kjo gjyë bën mjaft dinamik, shumë energjik, do thosha, dhe shumë të prerë njëkohësisht, pra duket që po ju jepet mundësia të çoni planet tuaja deri në fund, po keni mundësinë e realizimit të tyre, sidomos me këtë hënën e re që ju prek në banesën tuaj të parë, pra gjithçka vendosni për parësi, është vetja juaj, planet tuaja, qëllimet tuaja, asgjë nuk mund t'ju bëhet pengesë dhe asgjë nuk do lejoni që t'ju bëhet pengesë. Do të jeni të ashpër gjatë kësaj faze, domethënë në realizimin e gjërave tuaja ose në implementimin e planeve, qëllimeve që keni. Keni për të qenë dhe pak absolut dhe pak të ashpër, derisa të shikoni që ato janë realizuar ose janë drejt realizimit të tyre. Keni të drejtë sepse edhe mund të hasni në vështirësi gjatë rrugës, por që se do që tjetë i rjaqë të vendosur, sa që jam e sigur që keni për tja darë, se do që tjetë ju jeni ajo shenje cila atë që vendosë në kokë do realizoj me se zbën, dhe vetëm majat, si ta thuash, janë limiti juaj, kështu që më pak se majat nuk mund të pranoni asë edhe një gjë. Kështu që po keni për të arritur qëllimet tuaja, po mund t'ja dilni, por që e thash gjatë këtij rrugëtimi, gjatë këtij proces do t'jeni dhe shumë absolut shumë të prerë, o do bëni gjërat sipas mënyrës tuaj ose jo, dhe kjo gjë ka për t'ju krijuar në momente të caktuara dhe probleme në ambient që rrethon me personat që rrethojnë, jo të gjithë mund të ecin sipas hapit tuaj, por dhe askush nuk lejohet që t'ju bëhet mungesë dhe kështu që do ketë momente që do arrini në përplasje me ta. Megjithatë, e shikoj që jeni plot vetbesim, ju gjithmonë kshu jeni, por që të kësaj fazë do ta keni edhe më të theksuar akoma, plot vetbesim pra, keni për të vendosur qëllime të larta, objektiva të larta dhe nuk do të rreshni dhe nuk do të qetësoheni derisa këto objektiva ti keni arritur. Fundja, besimin në vetvete e keni, nuk ju ndihmon dhe nuk shikoj arsye pse të mos arrini do t'i realizoni ato qëllime që i keni vendosur vetes. Pra, që nga ky moment, pra që nesër e deri në muajin mars, e shikoj që shumë të fokusuar do jeni në arritje dhe qëllime tuaja dhe normalisht do bëni maksimumin tuaj për t'ja dalë sa më mirë qëllimeve që keni. Tani përsa i përket jetës tuaj personale, e shikoj që, sa thuash, dhe këtu kërkoni të keni ju fjalën e fundit, doni t'i bëni gjërat me se zbën si pas mënyrës tuaj, nuk quhet nëse nuk bëhet diçka si pas mënyrës tuaj, nëse jeni me një partner dinamik, po aq dinamik dhe kërkues a ju, nuk besoj se gjërat do të ecin edhe aq mirë, do të ketë përplasje dhe edhe mund të ketë, sa thuash, jo vetëm përplasje, por edhe mund të degeneroj fare situata, pastaj mund të arrim edhe në krisje të forta dhe nëse nga ana tjetër do jeni gjatë kësaj faze ose nëse jeni keni jetën tuaj një person pak më të qetë, më të qetë për nga natyra, më të dëgjuar ose më tolerant, se kjo është fjala e dur, atëherë po them se keni më shumë mundësi mbijetese në çift. Por ju që jeni në kërkim të një partneri, atëre në mënyrën se si jeni gatuar, në mënyrën se si kërkoni gjërat kaq të prera, kërkoni çifti, ju kërkoni idenë e çiftit ideal, por nuk ka, nuk ekziston një gjë e tillë. Domethënë çik e vështirë gjithmonë do ketë diçka që do të çaloj ose gjithmonë duhet të punoj mbi diçka për të arritur diçka më të mirë. Kështu që ju do të jeni në atë proces që o të gjitha o asgjë, mundoni të jeni pak më selektiv, nëse mund të them kështu, mundoni të kuptoni që kushdo i ka të metat e veta dhe ju keni tuajat, po është normali të kërkosh më të mirën e mundshme, por që me një farë metri, të thosha unë, mundoni të ruani balancin, nuk jeni
maja e gjithçkaje, të gjithë kanë objektivat dhe standardet e tyre, kështu që ndërkohë që kërkoni standardet maksimale tek dikush, ktheni çik fytyrën nga vetja juaj dhe a jeni dhe ju të kulluar, a jeni dhe ju maksimalisht të aftë ose të përpunuar ose nuk të intelektualisht të arir, pra nuk ka perfekte. Nëse kërkoni perfekte, kërkoni pikë së pari tek vetja juaj dhe pastaj tek të tjerët. Por ajo çka na mbetet nga kjo hënere është që sigurisht me vështirësi ndoshta në moment caktuar. Për ju të shenjës së ujorit, kjo hënere cila zhvillohet në banesën tuaj të 12-a i bie që nxjerr në pa shumë intriga, shumë armiq. Gjëra që ndodhin në mënyrë prapaskenike në jetën tuaj, do jepet mundësia ti mësoni dhe të përballeni me to, por gjithashtu tregon edhe se mbase ndoshta gjatë kësaj faze, domethënë gjatë sa i hënë të rejeni ju ata të cilët thurni plane ose keni ide të cilat nuk doni ende t'i bëni publike dhe do i mbani për veten tuaj derisa të ketë jepet mundësia ti shikoni ato të realizuara. Por gjatë kësaj periudhe edhe mund të ndjeni një far lodhje, një far ngarkese emotive më të lartë, më thonë gjatë momentit që mundoni të realizoni qëllimet të ndratuaj objektivat që keni, do të ndjeni të pak më të plogësht ose pak më të lodhur gjatë këti procesi. Me gjitha të, me sa duket çdo gjë lëviz për mes krimtaris, pra guxoni të ndëroni, guxoni të vizualizoni ato ide që keni, ato ëndra që keni, pastaj mundohuni t'i ndjeni, t'i ktheni në realitet dhe ato me të vërtet që kanë për t'u kthyer në realitet. Pra shumë ide krijuese do të keni, shumë do të përfitoni ju që jeni në botën e artit, pra që i përkisni botës së artit, sigurisht nuk ka për të munguar konkurenca, brenda grupit, të një grupi, pra çfarë do lloj grupi që i përkisni, do të keni dhe konkurrencë, do të keni dhe sa thua rival, por që them se keni për t'ia dalë, them se keni për t'ia dalë dhe keni për t'ia dalë shumë mirë. Pra çdo gjë bazohet në vizionin që do të keni, në ëndrat që do të keni, në idet krijuese që do të keni dhe nëse do të dini ato t'i promovoni siç duhet, atëherë dhe suksesi është i juaj dhe normalisht asgjë nuk e vë këtë gjë në diskutim. Por sido që të jetë, mundoni që planet tuaja t'i mbani për veten tuaj deri në momentin sa ti keni të realizuara dhe po ruhuni nga persona që mund të jenë armiq dhe që nuk e dini që kanë ekzistuar apo ekzistonin deri në këtë moment në jetën tuaj. Përsa i përket jetës personale pastaj, si ta thua, shtuajeni akoma në kërkim të asaj gjëje të bukur të jetës tuaj, akoma e kërkoni personin ideal, është e vështirë ta keni atë person ende në jetën tuaj, nuk i përmbush, ose personat që takoni tani nuk i përmbushin pritshmëritë tuaja dhe persona të rinj keni për takuar plot, por jeni dhe të vendosur që ta guxoni, pra përmes çdo personi të ri që takoni, i jepni vetes mundësinë për të parë nëse ia vlen apo s'ia vlen, pra nuk jeni të tërhequr, por jeni goxha të guximshëm për të parë se çfarë secili prej tyre ofron. Dhe nëse jeni në një lidhje që sapo ka nisur ose po nis tani, mirë do të ishte ta mbani atë pak larg syve të kurështarve, si kurse e themun, dhe sa të siguroheni se ku jeni realisht me këtë loj lidhje. Kujdes nëse jeni në një lidhje paralele, pse, sepse këtu pasaj dhe gjatë dalin si përfaqe, edhe krijohen situata që nuk do të krijohen, kështu që akoma, le të themi, nuk e keni gjetur personin e duhur të jetës tuaj, çfarë do të situatë që ndodheni, po përpiqeni që t'ia dilni, por mund të them që keni një, nuk mund të them që ende keni një rezultat të prekshëm. Nëse jeni në një lidhje sa po ka nisur, mundoni të jeni sa më diskret, mundoni të mbani sa më larg, sa thuash, syve të kurështarve, nëse nuk jeni akoma të qartë se ku kjo lidhje ju çon, atëherë mirë do ishte të ruani veten tuaj ose të mbroni veten tuaj dhe personin që keni në krah, sepse nëse nuk e shikoni që nuk jeni bërë për njëri tjetrin, e keni më të thjesht, do me thënë, ti jepni një drejtim lidhje se sa nëse do jenë përfshirë dhe personat të tjerë ose nëse ajo do jetë bërë më publike. Nëse jeni në një lidhje paralele,
Mërkuri të shenjës së peshqve, kjo hënere zhvillohet në banesën tuaj të 11, do të thotë që jepet mundësia të realizoni plot prej ëndrave tuaja, disa prej ëndrave që keni pas, ndoshta të vendosura në sirtar dhe nuk guxonit ti mendonit e jo në paset të realizonit, gjeni se çfarë tani jepet mundësia të bëhen realitet, ndoshta dhe përmes njohjeve të reja që ju vendosin në moto pune, pra në lëvizje për ti ripar ato ëndra që i keni lënë pas dore, por dhe përmes personave të rëndësishëm që ju mbështesin ose përmes buxhetit që ju ofrojnë ose përmes emrit ose statusit që ata posedojnë. Kështu që mirë do të ishte të shfrytëzonit edhe njohjet edhe mbështetjen e këtyre personave, por edhe nëse për ndonjë arsye të caktuar një diplomë që e keni ose një aftësi që e keni diku e keni lënë pas dore, mirë do të ishte ta shfrytëzoni tani këtë gjë për të parë se si mund të përfitoni ose mund të keni fitim përmes një bazë, një njohje që keni një cilësie tuajën që thjesht le të themi mund ta keni lënë pas dore. Nëse nuk është se e keni diçka e posedoni diçka, por keni vënë re se për të pasur për të realizuar një ndër tuaj të caktuar, ju duhet një diplomë ose ju duhet një specializim i caktuar, atëherë po është pikërisht ky momenti që atë secilit do kërkoni të investoni, sa thuaç, në veten tuaj dhe në qëllimet që keni, por në vija të përgjithshme kjo honere ju jep mundësinë të realizoni ëndrat tuaja, ju jep mundësinë të keni ndim për t'i realizuar ëndrat tuaja, ju jepet mundësia gjithashtu të zgjidhni çështje që kanë lidhje me ligjet, që kanë lidhje me gjykata, që kanë lidhje me çështje pra administrative, nëse më ta quaj kështu, dhe në qoftë se këto çështje kishin ngecur gjatë muajve të mëparshëm, atëherë pikërisht tani jepet mundësia të promovohen përsëri, të ecin përpara. Kështu që çfarëdo lloj gjë që ka lidhje me qëllimet tuaja, me objektivat që keni vendosur vetes, në përmirësimin e vetes tuaj, pra në realizimin tuaj më të mirë, atëherë duke qëndruar me këmbën në tokë, duke i parë ndihmën që ju ofrohet, duke marr parasysh ndihmën që ju ofrohet dhe duke investuar dhe ju pak më tepër në veten tuaj, atëherë çdo gjë mund të jetë e arritshme dhe çdo gjë mund të jetë e realizueshme brenda këtij momenti. Pra ju thashë që është një moment i cili zgjat goxha gjatë deri në mars, kështu që deri në mars përmes personave të rëndësishëm ju arrin të realizoni ato objektiva dhe qëllime që keni dhe në çështje ligjore, gjyqësore, administrative keni për të parë goxha realizim të bukur. Për sa i përket jetës tuaj tani sentimentale, këtu duket sikur dashurinë e gjeni tek një person që deri dje mund ta keni konsideruar edhe si thjesht shok. Po që ja që nuk na pas ka qenë dhe kaq shok dhe përmes situatave dhe rrethanave që do të krijohen, na rezulton që ky person pas ka ndjenja për ju dhe çuditërisht se si dhe ju mund të keni ndjenja për të, kështu që po mund ta keni personin jetës tuaj shumë afër vetes dhe thjesht nuk e keni kuptuar gjë që e zbuloni pikërisht gjatë këtij momenti, por ju që jeni vetëm, do të thashë që nuk jeni në një lidhje, por që po e prisni diçka, mund të krijohet, mund të jepet mundësia për një lidhje të re, por që do jetë aq, si ta thuash, do të jetë goxha intensive, shumë intensive dhe do të zhvillohet shumë shpejt, ajsa do duket ndonjëherë sikur e humbisni realitetin, nuk e kontrolloni dot, më nuk e ndani dot më realitetin nga ëndra, kështu që mirë do të ishte ti bëni gjërat e qarta që në fillim, të dini se ku jeni, ku po shkoni, çfarë kërkoni, që të mos gjendeni pastaj në mes të, nuk e di, të kaosit, e kupton, domethënë, mirë është të ndani çik gjërat në mendjen tuaj. Nëse për ndonjë arsye, si ta thuash, nuk jeni mirë me personin që jeni që keni në krah, atëherë le të themi vendosni qëllime të reja ose ndryshoni mënyrën e sjelljes, edhe mund të ndajeni, por që do të jetë do të ruani atë miqësinë mes njëri tjetrit. Kështu që këto ju presin me këtë hënë të re, e cila ka për të qenë aktive deri në mars, pra deri në mars keni për të qenë të aktivizuar me këto lloj çështjesh, por rëndësi ka që të paktën qëllimet tuaja, ëndrat tuaja dhe planet tuaja kryesore arrin të realizohen të paktën dhe me anë të ndihmës së personave të rëndësishëm që ju vinë tani në krah dhe ju çojnë, si ta thuash, hapa, shumë hapa
mëtej. Në qofë se për në një arsye të përfshiten në jetën politike, atëre të përfitoni dhe nga kushtet